إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فلندريمي تكون الله سبحانه وتعالى Ata falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë, salavatet dhe selamet tona ja dërgojmë dashurit tonë Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, familjes ti, shokve ti dhe gjith atyre të cilët e pasojnë rrugën e ti derin ditën e gjykimit. Vlezër nderuar, nuk ka dyshim, se një dit gjdo gjë e kësaj dunjaje do të përfundon. Nuk ka dyshim se një dit të gjithë do t'ja dorëzojmë shpirtin Allahut Azza wa Jall. Nuk ka dyshim se një dit të gjithë do të ringjallemi dhe do të dalim para Allahut Azza wa Jall. Mirë po në ditën e ringjalljes, në ditën e gjykimit, në ditën që gjithë njerëz do të dalin para Allahut, gjendja e tyre nuk do të jetë e njëjtë. Se cili do të del para Allahut në bazë të veprave të tij, të cilat i ka bërë në dunja. Disa njerëz do të dallohen në ahiret, disa njerëz do të dallohen në ditën e gjykimit me punët e tyre të mira, e disa do të dallohen me punët e tyre të këqija. Në mesin e shumë njerëzve, disa prej besimtarve do të ju shëndrit fytyra e tyre. Fytyrat e tyre do të ju bëjnë dritë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ditë prej ditëve i vizitoi varezat. Ju dha selam atyre, e bani lutjen e varezave, e pastaj u kthi kah sahabet dhe tha: "Waditu anna qad ra'ayna ikhwanana." Ah, sikur ti kisha takuar vëllezrit e mi. Ah, sikur ti kisha pa vëllezrit e mi. Sahabet than: "Ya Rasulullah, a nuk jemi ne vëllezrit e tu?" Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Antum ashabi, ju jeni shokët e mi." Sahabet e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ikhwanuna alladhina ya'tuna min ba'di." Vëllezrit e mi janë ata të cilët do të vinë pas meje, pas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ata të cilët do të vinë, do të besojnë dhe do të ecin në rrugën e tij, ata janë vëllezërit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Than: "Ya Rasulullah, si do t'i dallosh ata në ditën e gjykimit? Nuk i ke takuar, nuk i ke parë, si do t'i dallosh ata në ahiret?" Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u asolli atyre një shembull. Tha: "Sikur dikush prej juve ta ketë një kali i cili është ghurrun muhajjala, ka shenjë të bardhë në ballin e tij dhe ka shenjë të bardha në këmbët e tij
dhe ky kali futet në mesin e shumë kuajve tjerë të cilët janë të zi të kulluar, pa shenja. A e dalon dikush prej juve kalin e ti, than po ja Rasul Allah, tha ashtu edhe vlezrit e mi, nga ummeti im në ditën e gjikimit do të kenë shenja të bardha, do të kenë shenja dërite. Cilat janë ato shenja? Ato shenja do t'jenë gjymtyrët e lagura në abdesin e tyre për hir të Allahut Azza wa Jall. Disa njerëz, disa besimtar, kur dalin para Allahut, do t'ju bëjnë dritë fytyrat e tyre, krahët e tyre, kokat e tyre dhe kambët e tyre. Kështu do t'i dalon ata Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. E si do t'i dalon ata të cilët nuk kanë marë abdes? E si do t'i dalon ata të cilët nuk kanë falë namaz? Si do t'i njeh pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam në mesin atyre miliarda njerëzve? A janë këta nga ummeti i ti, apo nuk janë nga ummeti i ti? Subhanallah. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna ummati yatuna yawm al-qiyamati gurran muhajjalina min athari al-wudu. Ummeti im do të vinë në ditën e gjikimit me shenja të bardha, me shenja drite nga abdesi i tyre. Andaj abdesi, andaj namazi është i rëndësishëm në jetën tonë pa tjetër. Është i rëndësishëm i cili nuk mund dhe nuk guxon të lihet anësh. Ai i cili dallohet në dynja me abdes, do të dallohet dhe në ditën e gjykimit kur ta takojmë Allahun. Dhe në ditën e gjykimit kur ta takojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Abdesi, namazi është mbrojtje për njeriu në dynja. Është siguri për njeriu në dynja, është jetë për njeriu në dynja, është lidhja më e fuqishme e besimtarit me Allahun Azza wa Jall. Ai i cili qëndron larg abdesit dhe larg namazit është i rrezikuar në dynja dhe është i rrezikuar në ahiret, në ditën që do të dalim para Allahut Azza wa Jall. Përveç këtyre njerëzve, disa të tjerëve do t'ju ban dritë fytyra e tyre dhe kokat e tyre, në pamjen e tyre, në fytyrat e tyre do t'ke disa fije drite. Do t'ju vin disa drita nga anët e tyre. Kush janë këta njerëz? Ata të cilët janë zbardh në rrugën e Allahut Azza wa Jall. Ati të cilit i janë zbardh flokët dhe ati të cilit i është zbardh mjekra, duke qenë në rrugë të Allahut Azza wa Jall, duke qenë me ibadet, duke qenë me namaz, duke qenë me agjerim, duke qenë me punë të mira, është zbardh në islam. Ky njeri i cili është zbardh në islam, çdo çime e ti do të bën dritë në ditën e gjykimit. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la tantifu shejb, mos i shkulni qimet e bardha. Dikush mendon që ta hiki atë se është plak, e dikuj ndoshta i duket që i prishet bukuria, mos i shkulni ato. Fa innahu nurul muslim yawm al-qiyamah. Nga se ajo do t'i ban nur, do t'i ban drit besimtarit në ditën e gjikimit. Lum aj i cili zbardhet duke qenë në fejnë Allahut. Lum aj i cili zbardhet duke që jetën në rrugë të Allahut. Lum aj i cili zbardhet dhe jetë e ti është për plot sakrific dhe për plot ibadet dhe për plot pun të mira për hirë të Allahut Azza wa Jall. Gjithashtu disa njerëz do të dallohen në ditën e gjykimit
do të dalin para Allahut, mirë po nuk do të jenë si gjithë të tjerët. Në kokat e tyre do të ketë një tajj, në kokat e tyre do të ketë një kuror, si kur të jenë mbretër edhe pse nuk janë mbretër. Për këtë kuror të tyre, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja kutetum minhu, khairum minet dunja wa ma fiha. Vetëm një guri çmuar i kësaj kurore që këta njerëz e kanë në kokat e tyre, vetëm një gur është më i mirë se krejt kjo dunja edhe çka ka në te. Kush janë këta njerëz? Këta janë shahidat, ata të cilët edhe jetën e kanë dhënë për hir të Allahut Azza wa Jall. Këta ditën e gjikimit do të kenë kurorat e tyre në kokat e tyre të dalluar nga mesi i gjithë njerëzve. Gjithashtu disa prej njerëzve do t'i nderon Allahu Azza wa Jall, dhe në mesin e gjithë njerëzimit do t'i thret Allahu, o filani biri filanit, subhanallah, Allahu do t'i thret ata në mesin e gjithë njerëzimit. Kush janë këta njerëz? Cila është vepra e tyre? Cili është ibadeti i tyre? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men kadhama ghaidhan wa huwa qadirun ala an yunfidha, da'ahu Allahu ala ru'usil khalaiq yawm al-qiyamah. Ai cili e ka ndal hidhrimin, o besimtar, o musliman, o vllai im, sabër për hir të Allahut Azza wa Jall. Mos u hidhro, leje pak inatin, leje pak xhelozin, leje pak urrejtjen, ban sabër për hir të Allahut Azza wa Jall. Ai cili hidhrohet shumë dhe është në gjendje që të kundërshton, është në gjendje që të reagon, ka fuqi dhe ka mundësi që të vepron, mirë po e ndal veten për hir të Allahut Azza wa Jall. Këtë njeri da'ahu Allahu ala ru'usil khalaiq. Allahu do të thret në ditën e gjikimit në mesin e miliarda njerëzve, o filan i biri filanit, ky njeri do tjetë inderuar, Allahu do të gradon me gjennet, dhe në fund do t'i thot, zgjedh nga hurit e gjennetit, zgjedh nga të mirat e gjennetit, a i cili hidhrohet dhe ka fuqi dhe ka mundësi, mirë po e ndal veten dhe e qetëson veten për hir të Allahut Azza wa Jall. Dhe disa prej njerëzve do të jenë në mimbere, do të jenë në koltuçe, do të jenë të ngritur në mesin e gjithë njerëzve. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, disa prej njerëzve do të jenë në mimbere nga drita, në mimbere nga nuri në ditën e gjykimit. Kush janë ata? Alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma wullu. Ata të cilët janë të drejt, ata të cilët nuk kanë bë pa drejtësi në dynja, ata të cilët nuk kanë bë zullum në dynja, fi hukmihim, ai i cili është i drejt në gjykimin e ti, qoftë ai përgjegjës i një populli, i një vendi, i një vendbanimi, i një fshati, i një lagje, i një pune, i një firme, a i cili nuk ju ka bë zulum njerëzve, a i cili nuk ju ka bë zulum punëtorëve, a i cili nuk ju ka bë zulum nevojtarëve, a i cili nuk ju ka bë padrejtësi të dobëtëve, u ehlihim, dhe a i cili nuk ka bë zulum në familjen e ti, edhe në familje, tjetë i drejt, tjetë i drejt ndaj babës,
të jetë i drejtë ndaj nanës, të jetë i drejtë ndaj bashkëshortes, të jetë i drejtë ndaj evladit të vet, edhe fëmijëve të vet. Mos ju ban pa drejtësi dhe mos ti dalon ata duke dalluar njërin prej tjetrit. Wama vullu, edhe në gjdo përgjegjësi që ata e kam pas në dorë, ata të cilët janë të drejtë, do të dalohen në ditën e gjykimit dhe do të ulen në mimbere të dritës. Drejtësia është cilësi e lartë e besimtarit, ku Allahu Azza wa Jall na urdhëroi të gjithëve dhe tha: Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Allahu gjithëve ju urdhëron në drejtësi dhe bamirësi. Besimtari në jetën e tij duhet mundohet që të mban gjdo herë drejtësi. Ne lusim Allahun Azza wa Jall, Allahu të naban prej atyre që do të dalohen në ditën e gjykimit me vepra të mira. Allahu mos na turpron në ditën e gjykimit me vepra tona të liga. Lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu të shëndrit fytyra tona në ditën e gjykimit. Allahu t'i zbardh fytyra tona në atë ditë që shumë fytyra do të nxihen. Lusim Allahun Azza wa Jall, muslimant kudo që janë, Allahu t'i ndihmon. Gjendjen e tyre Allahu t'a lehtëson. Të varfërit tan Allahu t'i pasuron. Të sëmurët tan Allahu t'i shëron. Të vdekurit tan Allahu t'i mëshiron. Lusim Allahun Azza wa Jall prej dënimit të gjehennemit të nashpëton, në gjennetul firdaus të nabashkon. Amin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.